Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Ronela Ajati në gjendje të rëndë shëndetësore, çohet me urgjencë në spital. Këngëtarja e njohur Ronela Ajati ka tërhequr vëmendjen e ndjekësve të saj në rrjetet sociale me një postim që tregon një gjendje jo të mirë shëndetësore. Përmes një fotografie publikuar në Instagram, artistja ka bërë të ditur se është prekur nga gripi, duke reflektuar hapur pasojat që virozat sezonale kanë pasur mbi të. Në imazhin e ndarë, Ronela shfaqet e shtrirë me një pamje të lodhur dhe pa energjinë që zakonisht e karakterizon në paraqitjet e saj publike. Krahas fotos ajo ka shkruar: "Po vdesim nga gripi", një reagim spontan që tregon se simptomat e gripit kanë qenë mjaft të forta për ta detyruar të ndalojë aktivitetet e saj të përditshme. Ky postim vjen në një periudhë kur virozat dhe gripi janë përhapur ndjeshëm, duke prekur një numër të madh personash në vend. Edhe figura publike si Ronela Ajati nuk kanë qenë të përjashtuara nga kjo situatë, duke e bërë reagimin e saj të afërt dhe realist për shumë djegës që po përballen me të njëjtat probleme shëndetësore.